Vendosja e notës mesatare 7.5 si kriterë për pranimet e reja në universitet, po çon drejt mbylljes degët e mësuesisë. Asambleja e Universitetit Luigj Gura Kuqi në Shkodër i ka kërkuar dialog në mënyrë të vazhdueshme Ministrisë së Arsimit, por kërkesa e tyre ka rënë veç të shurdhër. Ne i kena kërkuar në disa letra zyrtare ministrisë të vinë bëjmë një dialog për çështjet që na interesojnë gjithëve. Ky dialog deri tash është i refuzuar. Nuk e dim arsyet se pse është i refuzuar, sepse është mundësia për me bëhë këtë dialog dhe dëshira asamblesë dhe kërkesa njëkohësisht është që të kemi një dialog për këtë çështje në mënyrë që ta riparojmë problemin që i ka sjellë universiteti mjaft shqetësime dhe jemi sot në këtë gjendje. Duhet kujtoj këtu diçka që ndoshta qeveria ka harruar sot, që kur ka ardhur pushtet ka ardhur me motivin e shërbëtorit. Pra, ministrat janë shërbëtorë tanë, thojza. Tani këta kanë marrë formën e padronit, duke refuzuar çdo lloj dialogu, dhe është momenti që t'ja kujtojmë që të rikthehen në pozicionin e shërbëtorit, sepse ai pozicioni shërben gjithëve, jo vetëm atyre. Pedagogët e Shkodrës deklarojnë se qeveria ka cënuar rënd autonominë e universiteteve publike dhe po u shërben privatve. Ministria, në fakt, po zbej rolin e universiteteve nga misioni ty në formus, po qënë në një mision biznes formus, ku në këtë mënyrë duke ja hequr sepse dek mësusijet kanë vetëm universitetet shtetnore dhe duke penalizu universitetet shtetnore me mesatare, po qënë uj ma tepër të universitetet private, aq ma tepër që mesatarja, thashe dhe pak më par, ashtë shumë diskriminuse, sepse duhet jetë në dorë të universiteteve, në qovë se këtë universitetin që këtë studenti që ne nuk e pranojmë në universitetin tonë, e pranon një universitet në Europë me 6.5 dhe ne po nxisim rrjedhjen e trunit. Ata kërkojnë heqjen e notës mesatare si kriter për pranimet e reja, pasi shumë degë të mësuesisë po shkojnë drejt mbylljes. Një vit më parë kishte 5 deri në 16 student për degë, ndërsa këtë vit pritshmërit janë më të ulta. Efekti ka qenë madhor, dëmtues, sepse gjendja aktuale është e tillë që shumë degë teknikisht janë të mbyllura dhe pastaj të tjera janë rrugës. Ky dëm nuk është vetëm nuk është për ne pedagog. Ky dëm në fakt është për prindrit që kërkojnë të shkollojnë fëmijët e tyre në pamundësitë e lukseve që ka një shtresë e vogël e shoqërisë, që nuk shqetësohet sa është mesatarja në Shqipëri sepse destinacionin e fëmijëve të tyre kanë dikun tjetër, por për masën e gjan prindërit janë të shqetësuar që me eduku, me arsimu fëmijët e tyre për një të ardhme, por edhe mbrenda mundësive të tyre ekonomike. Edhe kjo dëmton më së pari familjet edhe kandidatet për student. Edhe së dyti dëmton këtë, siç e thash më parë, këtë trashëgimi për cilën Shkodra është mburrur prej vitesh, prej dekadash, edhe në gjendjen ku jemi ne, universiteti është në koma. Në vendimin e fundit të Këshillit të Ministrave thuhet se kanë të drejtë të aplikojnë për të pranuar në programin bachelor në fushën e mësuesisë maturantët që kanë notën mesatare 7.5 i lartë, ndërsa për të gjitha degët e tjera, pragu është nota mesatare 6.5.